gjëra të lezetshme, kështu që edhe nesër. Wow! Kush ka sjell? Te falënderoj. Kush? Gjithë të mi jasë. Oh, love it. Po pse hangrom se? E, pra pse hangrom thonë ne, po i lëm kështu vllai Mirdonit. O Mirdon, lëri të mbyllura. Vllai Mirdonit, a ka? Lëri të mbyllura. Edhe i fushë. Në frigorifer. Falënderit vllai Mirdonit. Po pse s'ka zëshi mos me hangër? Edhe ti që po bën buk buk këto. U e di çfarë. A vëdën se për mëna vetë? Ku më thorë ti? Për tjerë? Por zotën ajo çatoa. Vesh në vend e di. A dhe buga është ngrohtë. Oh. Oh, që të shkaj më angre me kej masterin. Këtë e duon. Oh, kej master. Ej, pa më dhejtë shumë bëjtë tonë. Ti ka kujtu, kam bëjtë mund. A është të në të kërë që më së përjeshtë. Në frigorifer. Po, dhe sa hangëra. Ha? Dhe sa hangëra. Unë së hangëra. Vllai Mirdonit, faleminderit dhe zotit i shtoft. Ku kësha? A zonë në mëna? A zotë, atë tjera t'ishtë atë?